Për dalim nga kundërshtarët e mi, nuk kam bërë asnjë fushat negative për ta. Kështu porositi kandidatja për qytetin e Shkupit Danela Arsovska, më të shtoi se nuk ka nevojë për një gjë të tillë, sepse zgjedhjet lokale duhet të jenë luftë për ide dhe projekte në nivel lokal, por për fat të keq, thon ajo, këto zgjedhje dikush i bëri burim të lajmeve të rrishme dhe fushatave të zeza. Najavia dhe ka sega puftur në kibidat pridmet në napadi. Para lajmruan se tani për sëri do të jenë subjekti sulmit babitim, nëna bashkëshortje dhe fëmijuim. Kërë sul dajmeje si fëmi, si bashkëshortje dhe si nëne dikujt. Askush nuk meriton një fushat ka që të zis. Askush nuk meriton të bëtë subjekti videove të montuara, falsifikuara dhe video të prodhuara për të talur me dikë. Askush në këtë vend nuk meriton të poshtrohet dhe ofendohet. Ajo ka një porosi për si që quan kryetarin dhe kryeministrin në largim. Sega jasno i glasno kažu. Tani po ju them qartë dhe zëshëm. Gjithçka që keni thënë deri më tani është gënjeshtër. Edhe ju e dini këtë, por doni të vazhdoni me fushatën tuaj të zezë, sepse nuk keni diçka tjetër. Njëri kundërshtari im është i njohur që i ka gënjur shkupianët dhe në 4 vite ka realizuar vetëm 5% e projekteve të premtuara, ndërsa tjetri në kontinuitet bën pazare me interesat nacionale maqedonase. Arsovska thotë se në jetën e saj ka fituar shumë sfida më të frikshme dhe do të fitoj edhe këtë, sepse thotë se nuk është person që dorëzohet.